Shoqata Hungruaja zhvilloi të gjesën publike për prezantimin e gjetjeve dhe rekomandimeve lidhur me projektin për mirësimi i ofrimit të shërbimeve mjedisore nëpërmjet teknikave të vëzhguesve të trajnuar. Pjesë e kësaj dëgjese ishin përfaqësues të pushtetit lokal, këshilltarë të këshillit bashkiak, si dhe përfaqësues nga shoqëria civile. Në dëgjesë u prezantuan 10 vëzhguesi të cilët ndanë eksperiencat të tyre rreth këtij vëzhgimi. Me të pranishmin gjithashtu ndanë dhe përfundimet e raportit mbi teknikat inovative të vëzhgimit për një buxhetim më efektiv për shërbimet mjedisore. U prezantuan gjithashtu edhe problematikat e hasura për shërbimin e pastrimit dhe gjelbërimit në 5 lagjet e qytetit Pogradecit. Me ndihmën e 10 vëzhguesve vullnetar u realizua reportazhi i cili u shfaq gjatë aktivitetit, ndërsa pjesëmarrësit shprehën shqetësimet e tyre si dhe sugjerimet që kishin. Shoqata Hungruaja ka prej disa muajsh që zbaton një projekt që mbështetet në kuadër të projektit Senior Albania dhe mbështetet me fonde të reja dhe të ambasadës suedeze. Në këtë projekt është era e parë që ne ftojmë qytetarët të aplikojnë, qytetarët të angazhuar që duan të bëhen pjesë e vendimarrjes lokale, sepse të gjithë përfundimet në një raport që kemi hartuar pas këtyre vëzhgimeve mjedisore në teren, do t'i dërgojnë Këshillin Bashkiak dhe Bashkisë Pogradec për të marrë vendime për të përmirësuar të shërbimet. Dy shërbime që ne kemi vëzhguar janë shumë të lidhur me jetën tonë të përditshme, siç është shërbimi i pastrimit, heqja e inventurimit nga vendimi dhe shërbimi i gjelbërimit. Duhet të shtoj një që duhet të një bashkëpunim me drejtorinë arsimore. Drejtoria arsimore ka qendra të komunitetit, të cilat i thonë terrene sportive dhe ato janë nëpër lagje. Dhe këtu duhet të përmend që shkolla Gjuhëshqiptari e ka terreni sportiv që mund t'i shërbej shumë mirë lagjes, por mbahet e mbyllur me kyç. Se vërsëm shumë mirë, ka që një punë shumë efektive, edhe që janë kamë dhe të nga cilat në masës i kemë bërë shërbim në rrurë, dhe ka të njësër. Si ku është përvesimi, ka nevoj dhe grubi të me specializuar? Një. Se para njerë janë zënë apsila të pikë, dhe këto janë zënë metabolina, po ajo është apsile qytetare. Dhe problemi tymi, dhe i druve të zjarën të cilat vigje në kohën e tine. Problemi tjetër është që unë jeton e lagje nëmër 2. Hapsira publika është një afrushme për një kënd lojna ose për të qatë jetën, ose dhe për të abrë dhe lunishte. Së pari do të kuptojmë që mjedisi është një tërsi tre famash në cilat ne këtë jetojmë. Mjedisi bëm famne, po ne nuk bëjmë do për fatër. Që që të ndryshe një mjedis është i mirë, është i lepshëm, është i shëndetshëm për ne, në varësisht të raporte që krijojmë ne me ta. Do të desha edhe vëzhguesit të shtohen në numër, jo të janë ditë, nështë të ditë të shtohen, të mos jenë vëzhgues, analizues, konstatues për vetëm mjedisin urban, por dhe më qërë, do të shiroja për gjithë bashkimin, të rrisim edukimin jo vetëm në komunitetin urban, por edhe në të rural. Gjënimi jo, profesor dhe mos besim bote, është në gjithalin reagimi qytetarit. Nga këmë ka shumë qytetarit që dhe të denoncojnë nga paskere, disa të përgjede në folit, por përgjësi dhe këmë që të në gjithalin dhe populata të vjenjë në denoncimi. Pra duham që në gjithalin reagimi, që të reagosh dhe denoncosh, që të sohet edhe në reportaj, nuk është spionim. Që që ajo që do të kërkoja gjithë është bëhemi qytetarë. Duke u bërë qytetarë në denoncojmë. Dhe duke denoncuar gjithë së bashku, qoftë në përmjet drejtëve sociale, qoftë në përmjet shkresat e ndryshme që do të shëmë pra bashkisë Pogradec, ajo do të vjetë në posi pësoj dhe do të përpunoj edhe në shumë. Se të sërë e gjithë, Pogradeci nuk të merikon të si parë. Bashkia e di shumë mirë shkresat e rëpërseshme që ne kemi quar, kur ka pasur rëhetit me dorinave, apo të imbushtje të kontenierve, në rrasin në vazhdim, aprovitin e do t'jemi përsërin në mështetin tuaj dhe do e teksoja e në të shka shumë të rëzishme në raportit cilën e doja me shumë kujdes asë njëherë, kjo është mesazh për firmën, nuk do t'kemi qytet pastër me një makinë, me një makinë pastrimi, do të shtoj pjesën e makinave të pastrimit. Rekomandimi jo në është të shtimi i makinave, dërsa për pjesën e disinfektimit dhe në rrasin të ka bërë bashkia, do të dini gjithë që kemi bërë ne. Ky projekt u realizua nga Shoqata Hungruaja, mundësuar nga programi Senior 2, zbatuar nga RES Shqipëri dhe Qeveria Suedeze, ndërkohë që të gjitha gjetjet e projektit do t'i paraqiten Këshillit Bashkiak për të marrë parasysh
dhe rekomandimet që janë nxjerrë nga vëzhgimet dhe shtimin e fondeve për përmirësimin e këtyre shërbimeve.